Mbi 50% e peshkarexhave si rrallë herë janë bllokuar në kalatat e portit të Peshkimit, në një kohë që pjesa më e madhe e peshkatarëve po shtojnë radhët e të papunëve në Durrës. Klodian Kapi, një prej tyre, vlerëson se subvencionimi i karburantit ka sjellë këtë krizë në sektorin e Peshkimit, që për qytetin bregdetar është një ndër më të rëndësishmit. Furnizimi i naftës, ndërtimi i kantierit të ri për anijet e Peshkimit dhe hapja e degës Peshkimit në një shkollë industriale të qytetit Durrësit, por themi sinqert deri në këto vend këtë kohë që ne po flasim, nuk kemi asnjë dritë jeshile. Krahas problemit të subvencionit me karburant, Peshkimi po përballet edhe me problemin e mungesës së një kantieri për riparimin e anijeve, si edhe konkurrencën e pandershme nga peshku i importit.